se çfarë kuptimi ka dhe çfarë urtësie ka nga veçimi i agjerimit si punë e veçantë e dedikuar Allahut të lartësuar. Tek hadithi i profetit sallallahu alajhi wasallam që thot përveç agjerimit se ai është për mua, thot Allah, dhe unë shpërblej për të. ما ينسبه الله إلى نفسه الشريفة سبحانه وتعالى إذا كان إما أن يكون صفة له سبحانه وتعالى وإما أن يكون على سبيل التعظيم كما يقال أرض الله بيت الله عبد الله ناقة الله وكل ما نسبه الله إلى نفسه سبحانه وتعالى وليس من صفاته فهذا للتعظيم تعظيم هذا الشيء وقد يذكر الله تعالى هذه الأشياء وهي صفات له سبحانه وتعالى مثل رحمة الله وعظمة الله وعزة الله ويد الله وهكذا هذه صفات لله جل في علاه. Ka gjëra të cilat Allahu i lartësuar ja atribon vetes tij dhe këto janë cilësitë e tij dhe ka gjëra të tjera të cilat ja dedikojnë vetes tij dhe këto tregojnë për madhështinë dhe vlerën e veçorinë e këtyre gjërave. Për shembull, nga ato gjëra që Allahu i lartësuar ja dedikon vetes tij, kanë ardhur disa prej tyre siç është shtëpia e Allahut për çaben siç është teve Allahu që ka ardhur në Kur'an për deven e profetit Salih apo robi Allahut apo libri Allahut. Të gjitha këto ja dedikon Allahu i lartësuar vetes vet për të treguar vlerën madhështore që këto kanë dhe veçoritë që këto kanë. Edhe siç është edhe agjerimi që thotë ai është për mua, pra ja dedikon vetes tij. Ndërsa ato që janë atributet Allahut i lartësuar janë ato që ai i ka si cilësi të tij, që thotë mëshira Allahut, të tjera, fjalët e Allahut e kështu me radhë, të tjera si këto.